Shikoje universin, për sosmërin që ka, ekulibrat që ka, madhështin që ka. Dhe feja e vërtet është ai që është raport me këtë univers. Pra, Zoti i Gjithësisë që ka kriju në mënyrë kaq madhështore, dhe feja e tij duhet të jetë perfekte. Duhet të jetë në ekulibër. Për sa i përket ekulibrit të mendjes, shpirtit, trupit dhe zemrës. Ekulibra të jashtëzakonshëm midis individit dhe familjes tij, individit dhe shoqërisë, individit dhe fisit tij, individit me veten e tij. Po ta studiosh pak thellohesh, jo shumë, e kupton që ai Zot që i vendosi ekulibrat e mrekullueshëm në organizmin ton, në qenjen ton, në sistemin diellor, në galaktikën ton dhe kështu vazhdon në gjithë universin, do të gjesh një ekulibër dhe përsosmëri të një dore të jashtëzakonisht inteligjente, që ne i themi Allahu madhnushëm krijues i qiellit dhe i tokës, Zoti i Gjithësisë, që solli librat e shenjtë dhe pejgamberët e tij. Të njëjtën gjë, kaq speciale dhe kaq perfekte do ta gjesh në ekulibrat e Islamit.